mie frizura și mi-a scăit. Salam alaikum. Aleikum salam. Po të ndëruar, vazhdojmë ne me komentet e komentuesve. Komenti i radhës thot Zoti e din kush shkon në xhenet e kush në xhenem e jo ju hoxhallarët. Po kush tha që na e din? Na kur folim që ne të xhenemi, na themi fjalët tona. Na nuk kallëzim të rinë tonë. Se xhenesia dhe xhenemi nuk është puna jonë, është puna e Zotit. Edhe na kur folim për xhenetin, xhenemin, folim atë që ka thonë Zoti. E Zoti thot se në xhenet hin ata që besojnë në Zotin. Ata që besojnë në ringjallja. Mos e ne. Ti ti fol për xhenetin, për xheneve na e merr të vetën me fol për xhenetin, kja beson xhenetin. Ti do më bëj mirë me Zotin, do të thonë Zoti e din kush ka në xhenet. Po mirë, ti nëse kanë këtë konstatim i saktë që Zoti e din, edhe na këtu pajtomi, sa e beson ti Zotin? Nëse e beson Zotin, sa i çon vend unë te Zotit, nëse e beson Zotin, atë beson se Zoti është i gjithdijshëm. Atë beson se Zoti i ka dhënë udhëzimet njeriu. Nëse e din se kështu është puna, atë pra shumë pyetet sa ti i nështosh. Edhe na shkatemi, kushdo që beson Zotin, beson se Zoti është i gjithdijshëm. Beson se Zoti ka dhënë urdhën dhe ndarjes njeriu. Edhe ai i zbaton edhe largot, ai ka më shkon xhenet. Çe çka i vet. Do na nuk folim as për ti, as për mua. Na folim për rregullat. Si atë rregull e ka treu Allahu vet në Kur'an. Për ata që shkojnë xhenet dhe për ata që shkojnë xhenet. Këto nuk kanë dëshirë me gjiku njeriu. Na si të gjiku për njerëz. Kjo është gabimi. Na gjikojmë për vepra. Se të gjithë na themi për askënd nuk kemi drejt na me gjiku kush është xhenetlik, kush është xhenemnik. Pse? Se nuk ja dim fundin, si kam me pas. Se njeriu mundet me qenë besimtar i mirë në atë që na shifet neve, që na paraqitet neve. Po me përfundu si jo besimtar. Edhe kundërta. Njeriu me na u duk neve si jo besimtar, më ka to, e ndërkohë mu pendu edhe me tek si besimtar. Andaj na nuk e para përcaktojmë fundin e askujt. Ama na themi, po shumë të mundesh me një xhenet nëse vdes jo besimtar. Pa besu Allah. Pa e besu ahiretin, mundesh. Jo se tha mone, e thot Kurani, e thot feja, e thot Zotit që na e beson. Edhe kjo është gjitha fejt, jo është dhe musliman. Edhe andaj është paradoksal, edhe është keq kuptim shumë i madh kjo që thot Ajse. Na nuk kemi dorë me gjenin, nuk është i jemi, as gjenin, që unë të ashtin gjenet ka du. Allah i madheshem i thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ti nuk mund të udhëzosh, jo të ashtin të udhëzosh ka du ti. E i thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, bijes vetë Fatime, oj Fatime, thuj la ilaha illallah, se unë nuk muj me të shtin gjenet nëse ti nuk thuj la ilaha illallah. Unë fejta më madhështore, po atë, jo na hoqë Allah, po asë profetet e Zotit, nuk kanë mundësi di kanë me shtin gjenet, apo me zirë për gjenetit, apo me shtin gjenet, apo me zirë. Këtë kjo është, të vonë, në kuqin apsut e Zotit. Andaj, na qka i thimi njerëzve, ju besone Zotin si duhet, adhuron e Zotin si duhet, në shtrejën e Zotin si duhet, ju kini me i gjenet. Ama nëse nuk e besoni Zotin si duhet, nëse nuk adhuron e Zotin si duhet, nëse nuk largoni pindaresi që nuk Zotin, së më nëshme i gjenet, kush do qëftë. Në e kapuqin sa dush, lëmjekë sa dush, shtiru se përfali sa dush, nëse se ki besimi si duhet, së më nëshme i gjenet. Ne i në të folë për regula, i në të folë për mënyra, si mi të gjuku asken personalisht. Edhe këtu është një keq kuptim shumë i madh që shpesh herë kur na folin për xhenetin apo xhenemin, këta njerëz që kanë siklet nga mrenda, nga xhallarët dhe fes, mundon që këtë formë na demantua, ma këtë rast demantu tyre nuk qëndron sepse na nuk flasin na gjuhë. Këto nuk dojnë as me fol as për rregulla. Këto dojnë as mos me fol. S'ka ku ka për rregulla. Kur ku? Kaosi është i dëmshëm. Gjithësia zhvillohet me rregulla. Ligje që si pas tyre leviz hana, si pas tyre leviz gjilli, si pas tyre leviz toka, planetet, sistemi i djelo, s'ka. Tokë, mrena tokës, dhe më thonë, të gjitha proceset janë me ligje. Fotosinteza, dhe thot, s'ka gjë që ndohë, kitë ka regula. Jetë e shëqërore, du të në pasë regula, ka shtetë, ka liqë, pse ka liqë? Se regula, komunikacioni, s'ka gjambe pa regula pa liqë. Gabimi ma i madhë është që e tash anarkistët, kaotistët, ata zotën edhe këtu e bëjnë kërsh, normalisht edhe atje të me bëjnë kërsh, ama atje s'ka. Atje s'ka, se këtu Allah u ka dhonë liri njerëzve, me zgjedh, mes besimit dhe mos besimit, atje s'ka. Atje, Allah i madhisha, atje ka gjenet ose gjenem? Kush shkon, kush e meriton gjenet, shkon gjenet, s'ka kush e pengon. Edhe kush e meriton gjenemi, shkon gjenem, s'ka kush e pengon.
ati mos ka më me donë hapsirë ti me manëvru si donë ti. Allah shpërblet. Amin.